Në më shumë se një vit pandemi, taksistët kanë bërë thuaj se të njëjtin shërbim si ambulancat, duke shoqëruar në spitalet të sëmurët me COVID, të ekspozuar çdo ditë përballë rrezikut të infektimit. Për shkak të këtyre rrethanave, ata kërkojnë nga Ministria e Shëndetësisë të përfshijnë në listën prioritare të vaksinuarve. Po, ne kemi luajtur rolin e ambulancave, apo kemi marrë edhe nga sanatoriumi, kam dërguar sanatorium, kam marrë nga sanatoriumi, ose të mund në qendrën e COVID-it të spitalit, kemi dërguar dhe kemi marrë. Se ne nuk e ka qëtë në balë që e ka, apo se ka COVID-in. Ku ka zbrit, ka thonë, disfektoje, për shumë, në një ndershëm, disfektoje se unë jam me COVID. Humbjet e jetëve në radhët e tyre dhe infektimet kanë qënë të shumta. Si pas kreut të sindikatës shqiptare të taksistëve, Bilbil Cara, rreth 50% e tyre e kanë kaluar koronavirusin, por pavarësisht kësaj nga ana autoriteteve përkatëse nuk kanë marrë asnjë reagim. Kemi gati një muaj që kemi ndërguar letrat dhe nuk ka asnjë lloj përgjigje. Me sa kemi dieni dhe mëse jemi të informuar, po thuaj se mbi 50% e kanë kaluar COVID-in, kemi pas edhe humbje jetë shokët tanë. Deri tani në Shqipëri janë vaksinuar 345.934 qytetarë, ndërkohë që numri taksistëve është rreth 3.500 në të gjithë vendin.